jam doktoresha Aida Jusufi Berisha. Në kryeqytet kemi pasur disa takime në përqerdhe, në përshkolla, me anë të ligjëratave, me anë të cilave u kemi ndihmuar fëmijëve që të kujdesen sa më mirë për shëndetin dhe dhëmbët e tyre. Dhe vitin e kaluar isha në shkollën Elena Gjika, një vit më përpara isha në qerdhe në Buzqeshja, më përpara kemi vizituar 2-3 qerdhe brenda ditës, gjithmonë duke bërë aktivitete. Integriteti profesional zhvillohet duke vazhduar punën me përkushtueshmëri, vrollë të zellshëm dhe përgjegjësi ndaj pacientit. Që nga dita e parë punësime me doktoreshën Aida, qasja ndaj pacientëve ka qenë sigur, duke u bazuar në njohuritë e saj mjekësore, aftësia për të bashkëpunuar me mjekët e rinj, etika e saj, empatia dhe bashkëpunimi me pacientët. Mendoj se doktoresha është model që duhet ndjekur dhe për mua është inspirim për ditë më shumë. Ne kemi një raport të mirë, kemi një komunikim të mirë, të hapur, konstruktiv, gjë që shënon një bashkëpunim të mirë.